Kokshi, sot në konferencën e kryetarëve ka filluar zyrtarisht diskutimi për procesin e zgjedhjes presidentit të ri. Në takim e pam gjithën Keleda Libejën që përfaqëson të Partinë Demokratike si kryetar grupi, ndërsa nga kuventi i 30 prillit ai tashmë është i shkarkuar. Sa e një Partia Demokratike e rithemelimit qëndrimin e Libejës në konferencë dhe si do të veprohet në këtë drejtim? Në fakt, thjesht për të saktësuar, kuvendi i kombëtar i Partisë Demokratike datës të 30 prill, shpalli vakancat për nënkryetar të Partisë Demokratike. Engeleda Libejaj, si nënkryetar i Partisë Demokratike, nënkryetarët e tjerë të Partisë Demokratike, kryesia e Partisë Demokratike, sekretari i përgjithshëm dhe gjithë sekretariati janë shkarkuar me vendim të kuvendit kombëtar të datës 11 dhjetor 2021. Pra, kuvendi 30 prillit vetëm ka shpallur vakancën dhe e ka ngarkuar Këshillin e Ri kombëtar që u zgjodh me votë të delegatëve të kuvendit kombëtar të datës 30 prill për të zgjedhur nënkryetarët e rinj të Partisë Demokratike. Engeleda Libejaj nuk është i mandatuar nga organet drejtuese të Partisë Demokratike për të nuk është i mandatuar nga Partia Demokratike dhe nuk është i mandatuar nga organet drejtuese të Partisë Demokratike. Me statut janë organet drejtuese të kësaj partie, të cilët përcaktojnë devijën politike të Partisë Demokratike. Se Vokshi, situata është ndërlikuar edhe komplekse, me Partinë Demokratike e tashmë edhe me raportin e ri që do duhet të ndërtojnë për një kompromis për presidentin e ri. Jo vetëm Alibejaj, por as Tabaku, as Zonja Duma nuk janë pjesë e rithemelimit deri sot. A ndjenit pa përfaqësuar në konferencën e kryetarëve, apo situata e brendshme në Partinë Demokratike mendoni se ishte arsye që kjo konferencë u transmetua edhe drejt për drejt ditën e sotme dhe ishte pikërisht një kërkesë e Zotit Alibejaj? Nuk e di se çfarë ka ndodhur me konferencën e kryetarëve. Unë kam qenë pjesë e konferencës së kryetarëve dhe në mandatin e kaluar, edhe në këtë mandat, asnjëherë në mandatin e kaluar ka pasur raste që është transmetuar direkt online. Sot më thanë që ishte kërkuar nga Libeja për të transmetuar online. Në fakt është kryetarja e kuvendit e cila përcakton se cila konference e kryetarëve do të transmetohet online, si duhet i kanë dhënë akses kërkesës Zotit Alibejaj, sikurse i jepet akses Engeleda Libejaj edhe për të përcaktuar radhën e folëve, minutazhin e folëve, pavarësisht se nuk është detyrë e tij apo në shkelje të rregullores dhe të statutit të Partisë Demokratike për të përcaktuar edhe folësit e Partisë Demokratike në kuvendin e Shqipërisë. Gjithsesi kjo nuk përcakton edhe njëherë, po e përsërisë nuk përcakton vijën politike të Partisë Demokratike dhe Engeleda Libejaj nuk është i mandatuar i Partisë Demokratike për të bërë negociata për presidentin. Zë Vokshi, si bëhet në këto kushte, si veprohet Partia Socialiste me të po negocion? Nuk është Edi Rama ai që përcakton se kush është opozita e vërtet, nuk është Edi Rama ai që përcakton se kush janë negociatorët. Në këtë rast, ne dim që ka një pak Lulzim Basha e Edi Rama, një pak që vijon në fakt prej muajsh në mos prej vitesh, por 30 prilli, kuvendi i 30 prillit, në fakt ka një lajm të mirë për çdo qytetar shqiptar. I është dhënë fund koha që opozita merri me veten e saj. Tashmë ka një opozitë të vërtet, mbas 30 prillit, dhe duke filluar madje edhe që sot. Në fakt, unë mendova që neve sot do flasim edhe për raportin e fundit të Reporters Without Borders, në lidhje me indeksin e lirisë së medias në Shqipëri, që ishte një raport tronditës në lidhje me lirinë e gazetarëve të medias të shtypit në Shqipëri. Ne si Parti Demokratike kemi dhënë një konferencë për shtyp, kemi shprehur qëndrimin ton në lidhje me një prej shtyllave kryesore të demokracisë në Shqipëri. Pra, i kemi dhënë fund, si të thuash, me datë 30 prill marjes me veten ton, dhe që nga datë 30 prill tashmë neve jemi opozita e vërtet, ajo që përfaqëson hallit, problemet dhe çdo interes të qytetarëve shqiptar. Zë Vokshi, ju më folët për paktin Rama Basha. A presupozohet që me këtë llogaritë sot me
pjesë e këtij pakti të jenë edhe pjesa tjetër e deputetëve që nuk janë deri më sot pjesë e komisionit rithemelimit, ku hyn Ali Bejaj, por jo vetëm, ka edhe një sër emrash, më eksaktësisht 35 të tillë, të cilët nuk ishin pjesë e kuvendit të 30 prillit. A janë të gjithë pjesë e këtij pakti? Nuk di të them se kush është pjesë e këtij pakti, nuk dua në fakt të merrem me emrat e deputetëve. Nuk besoj që janë 35, një pjesë e mirë e tyre ka qenë pjesë e procesit të riorganizimit, të rithemelimit të strukturave të Partisë Demokratike në dek të ndryshme të Shqipërisë, duke filluar që nga Veriu deri në Jug. Fakti që ato nuk ishin pjesë e kuvendit kombëtar nuk i bën ato automatikisht edhe pal me Lulzim Bashën. Shpresoj shumë që gjithë secili prej tyre të ndjek zërin, vullnetin, dëshirën e antarësisë së Partisë Demokratike, sepse përndryshe një deputet pa ndjekur vullnetin e atyre që e kanë zgjedhur, përzgjedhur, votuar, sakrifikuar për gjithë secilin prej tyre nuk do kishte kuptim në kuvendin e Shqipërisë, sepse në fakt deputeti duhet të përfaqësoj zërin, interesat, problematikat e zgjedhësve të tij dhe jo vetëm madje të demokratëve, po të gjithë qytetarëve nga ata e qarqeve, rajoneve apo lokaliteteve nga të cilat ata vinë. Zavokshi, ju jeni pjesë thelpsore dhe shumë intensive si kontributore në Partinë Demokratike në gjithë historikun e saj, por edhe në etapën e Komisionit Rithemelimit. Deri sot që flasim, në këtë që do duhet ishte bashkimi dhe rikuperimi i gabimeve në kohë të Partisë Demokratike. Sot që shprehni një lloj keqardhje për këta njerëz që të paktën simbolikisht dhe publikisht, siç presupozoi, nuk u bashkuan në datë 30. A ndjeni një lloj përgjegjësie, a besoni se nuk është bërë mjaftueshëm nga komisioni në këtë drejtim, a mund të bëjë diçka më shumë realisht? Mbase, nuk mund të them që është ezauruar gjithçka çfarë neve mund të bënim, nuk di se çfarë mund të bënim. Mund të bëhej ndryshe, mund të bëhej më shumë, unë nuk di ta them këto, por një gjë ju siguroj, ne i kemi ofruar çdo deputeti që të jetë pjesë e procesit të riorganizimit, rithemelimit të strukturave të Partisë Demokratike. Ka shumë prej tyre të cilët kanë ardhur dhe kanë kërkuar pazare në tavolinë. Ne nuk bëjmë pazare. Ajo që neve kemi kërkuar është bashkimi përmes votës. Ne nuk negociojmë votën e demokratëve. Jo. Dhe nuk do ta bëjmë këtë në asnjë rast. Kuvendi i datës 30 prill ishte kurorëzimi i një procesi shumë të gjatë, ku 40.000, rreth 40.000 demokratë morën pjesë në votimet për kryetar të degëve, të 70 degëve të Partisë Demokratike. Janë për herë të parë, janë zgjedhur 70 kryetar me parimin një antar, një vot. Dua të theksoj faktin që këtu kanë rikandiduar edhe kryetar, të cilët kanë qenë kryetar edhe me Lulzim Bashën. Një pjesë për tyre kanë fituar, pra janë rimandatuar nga demokratët në dek të ndryshme, kanë nga ato që kanë janë darë vetëm për 10 vota. Ishin edhe pjesë integruar e procesit të zgjedhjeve, pavarësisht se nuk erdhën në kuvend. Kanë qenë një pjesë e mirë e tyre. Kanë qenë, dhe unë përmenda, kanë qenë deputet të Shkodrës, kanë qenë deputet të Krujës, të Elbasanit, të Korçës, të Sarandës, të Vlorës, kanë qenë pjesë përbërëse. Kanë qenë pjesë kyçe e riorganizimit të strukturave të Partisë Demokratike. Por në kuvend munguan. Megjithatë, unë duhet ju thoja që nuk beson se ndjeni keqardhje. Asnjë rëndësi, ne do ecim përpara. Është vota ajo që përbashkon Partinë Demokratike. Është vota ajo që ka përbashkuar strukturat e Partisë Demokratike. Në shumë deg të Partisë Demokratike ka numri i votuesve ka qenë shumë herë më i madh se numri i votuesve qoftë në referendum apo edhe në zgjedhjet e 13 qershorit pra për kryetarin e Partisë Demokratike. Dua t'i referohem degës 7, të cilat
në të cilën kanë votuar në të dyja zgjedhjet, edhe në referendum, po edhe në 13 qershor kanë votuar 400 e pak votues, ndërkohë që për zgjedhjet për kryetar kanë votuar mbi 500 votues. Dhe jam e sigurt me emra që unë di se kush ka votuar, janë edhe ata që kanë qenë mbështetës të deputetit, që ka qenë kryetar i Degës 7 për të Tiranës, por kanë qenë dhe mbështetës të Lulzim Bashës dhe unë mund them që edhe në gjitha qarqet e tjera, Degët e tjera, ka qenë mbështetës të Lulzim Bashës deri në 6 mars, të cilët kanë vendosur në bazdatës 6 mars, ku mesajë kryesor ka qenë mesajë i bashkimit, që t'i bashkohen partijës demokratike. Pra, pavarësisht se deputetët, në kuvënd nuk erdhën, data 30 prill ka shënuar një kuvënd i cili është kuvënd përbashkues i gjithë strukturave të Partisë Demokratike. Doja t'ju thoja, më shpret një lloj keqardhje për ata që nuk u kthyen të paktën publikisht në kuvendin e datës 30, ndoshta nuk ndjeni keqardhje për këtë kontingentin e deputetëve të pazareve, sepse politika mund t'jetë numra, por ka momente kur duhet prevalojë morali, sidomos në një momentum si ky për Partinë Demokratike. Është vota ajo që përbashkon gjithë demokratët. Është, ne kemi bërë të qartë që në fillim, që në lëvizjen e foltores, në kuvendin e 11 dhjetorit, në referendumin e 18 dhjetorit, që mekanizmi i vetëm përbashkues i demokratëve është vota. Nuk ka pazare mbi votën, nuk prevalon interesi një deputeti, a një deputeteje për para votës së demokratëve. Pra, kushdo që ka pasur vullnetin, dëshirën për të qenë pjesë e riorganizimit të strukturave, dhe ju siguroj janë jo pak deputet që kanë qenë pjesë integrale, janë ftuar, po jo vetëm janë ftuar, po kam marrë pjesë në mbledhje, në takime, kam pasur zërin e tyre. A mund të më thoni ndonjë emër këta që ishin pjesë e procesit dhe më pas u tërhoqën, nuk u bashkuan në kuvend? Unë nuk mund të them që u tërhoqën. Ato kanë patën një vendim që në datën 30 prill mos ishin pjesë, por unë komunikimi me ta është i vazhdueshëm, do jetë i vazhdueshëm, pra mos qenia, mos pjesëmarrja në kuvendin e datës 30 prill nuk i bën ato palë me Lulzim Bashën, me Enkele Dalibea, apo me skenarin e tyre o burdi, për të dëmtuar, jo Partinë Demokratike, për të dëmtuar opozitën. Kjo është keqardhja ime më e madhe, sepse po vazhdohet me një skenar o burdi, me një marveshje Rama Basha, të instrumentalizuar dhe të përfajsuar nga Enkele Dalibea edhe personajet të tjera deputetë të Partisë Demokratike për të dëmtuar Partinë Demokratike dhe ju i keni dëgjuar që ka pasur darka që janë ngrënë në dhërmi apo draft marveshje të hartuar, draft marveshje okulte të cilat dëmtojnë rënd opozitën shqiptare. Por një gjë është e sigurt, ka opozitë, ka opozitë reale dhe kjo opozitë do tjetë përfajsuese e denjë e interesave të çdo qytetari shqiptar dhe jo vetëm të demokratëve, por të çdo qytetari shqiptar tashmë.